Në Belsh u çel për herë të parë Muzeu i Akuarelit i quajtur De Bot, me kurator Helidon Haliti, muzeu synon të kthehet në qendrën e artistëve, jo vetëm shqiptar, por dhe të huaj, si një pikë takimi mes artistëve. Kam mbi 3 muaj që punoj për hir të vërtetës, gur më gur, sepse ka akoma punime, dhe ktheva një muze, ktheva një galeri jo për mua, jo për vete, por absolutisht për zonën dhe që të bëhet një pikë takimi ndërkombëtare dhe jo vetëm që të huaj të kenë se çfarë të vizitojnë në zonë, në mrekullinë e zonës ku padyshim po zhvillohet hotele, vende fjetje, bujtina të jashtëzakonshme, kulinari, mungon të arti. Një muze i cili synon të kthejë qytetin e Belshit në vëmendjen e të huajve, ashtu si dhe emri De Bot, qëllimi është pikërisht ai, ruajtja e të kaluarës duke ndërtuar të ardhmen. Një depo e kthyer në muze është prova se një panel dhe një paletë me ngjyra mund të kthejnë historinë dhe kulturën me syt nga turizmi. Unë kam punuar në pjesën e brendshme për të sjellur një galeri kontemporane ku ruhet autenticiteti i saj. Para galeria De Bot do të jetë e hapur për artin avantgard, do të jetë e hapur për nxënësit, do të jetë e hapur për fëmijët, të cilët dikur këtu luanin futboll apo ruanin dhend në fakt për hir të vërtetës, sot shikojnë art. Një event i tillë tërhoqi vëmendjen jo vetëm të banorëve, por dhe të piktorëve të njohur të ardhur nga gjithë bota. Në këtë muze do të zhvillohet nesër festivali ndërkombëtar i akuarelit, ku 200 artistë do të pikturojnë live ndjesitë e tyre. Më pëlqeu muzeu, është shumë i rëndësishëm sepse ka shumë njerëz që e duan të bukurën, më pëlqyen pikturat, tregonin shumë gjëra për njerëzit, si për shembull, ëndrat dhe ardhmja. Më frymëzon peisazhi, udhëtimi ishte i bukur deri këtu, njerëzit shumë të sjellshëm, jam i frymëzuar nga peisazhi sot këtu. Muzeu nuk është hapësira e vetme dedikuar artisteve. Haliti theksoj se ka menduar dhe për ata student që tashmë kanë mbaruar Akademinë e Arteve për të qenë ky vendi ku do të shpalosin talentin e tyre.